Și consider rolul emisării să bașcu, në këtë tre tese do të vijojmë me studimin e gramatikës së gjuhës gjermane, kemi mbërritur në gjysmën e dytë të nivelit A1, pra jemi në nivelin A1-2. Dhe me këtë nivel të dytë, konsiderohet, do më thënë me kryerin e këti nivelit të dytë, konsiderohet se kemi marrë, le themi, apo do të marrim pikërisht konceptet bazë më të rëndësishme të gramatikës së gjuhës gjermane. Dhe jemi më konkretisht në pjesën e tretë të mësimit të parë të këtij niveli të gramatikës së gjuhës gjermane A1-2. Fillimisht si gjithmonë do t'ju përshëndesim, mirë se vini sërish nëse vini tuaj të rebit komën të kërë këtu i rënojën zërje. Dhe do të kalojmë pa humbur kohë tek trajtesa jonë. Jemi në këtë trajtes pikërisht me parafjalët in dhe an. Dhe konkretisht në gjuhën gjermane, kjo terminologi gramatikore do të lexohet kështu, e dëgjoj. Lokale Präpositionen. Pra, kemi emrin, preposicion, kemi thënë pra, preposicion është një emri gjuhës gjermane që mbaron me cion, me lexohet t-ja, c këtu, dhe përbën rregulli këtu, na thohet se ky emër përbën një emër të gjinisë femërore dhe e bën shumësin me e, në. Dhe këtu konkretisht pra shikojmë që ka ardhur në numër shumës preposicion. Kemi këtu fjallën pozicion, që edhe në Shqip në i themi pozicion, dhe pre para pozicionit nëse do të shikonim tek përkthimi kontekstual, ama realisht u bëhet fjallë për para fjallën, para fjallën. Pra, që zë vënd ka një pozicion të më përparshëm me fjallën dhe ne në Shqipë kemi emërtuar para fjallën. Dhe po kështu kemi pastaj edhe këtë mbi emër, që i është përcaktuar para fjalëve dhe është pikërisht mbi emri lokale. Edhe ne në gjuhën shqipe e kemi hasur këtë term, përdoret dendur lokal, pra me pikërisht këtë kuptim, me kuptimin e vendit. Dhe këtu bëhet fjalë për para fjalët e vendit, këtë kategori të madhe të studimit të gramatikës së gjuhës gjermane. Dhe këtu ne do të merremi konkretisht me dy prej tyre, do të merremi para fjalën in dhe para fjalën an. Realisht këtu, domethënë, çështja e parafjalëve ne e dimë edhe në gjuhën shqipe, është e tillë që kemi parafjalë të cilat janë me kuptime shumë të përafërta, por nisur nga fakti se disa prej tyre janë parafjalë që janë të bashkëngjitura me foljet e ndryshme, dhe disa prej tyre janë të bashkëngjitura me konceptet e ndryshme, pra nëse bëhet fjalë për drejtim, bëhet fjalë për vendodhje, bëhet fjalë për hapësirë, një, le të themi, një ambient të hapur në teren, apo bëhet fjalë për një objekt të mbyllur, një, le të themi, ndërtesë. Pavarësisht këtyre gjërave, parafjalët do të kenë edhe ato vendin e tyre, domethënë të detajuar dhe të holësishëm. Dhe pikërisht e tillë pra është çështja edhe me këto dy parafjalë. Ne do të merremi dhe unë do t'ju kisha sugjeruar të mos mundohemi që një parafjalë të vetme ta shterojmë, le të themi, ose ta mësojmë tërësisht përdorimin e saj, por ta marrim atë në mënyrë fragmentare, pra një nga një. Dhe këtu konkretisht shiko se sa bukur, domethënë, ka trajtuar këtë çështje pikërisht giganti i studimit të gjuhës gjermane, Deutsche Welle. Na ka tërhequr vërejtjen këtu, ose le të themi, më mirë themi, tërhequr vëmendjen, thjesht për një përdorim të këtyre dy parafjalëve në lidhje me përdorimin e tyre kur duam të flasim për rrugën se ku banon dikush, apo edhe sheshin se ku banon dikush. Pra, do të kisha sugjeruar që edhe ne kështu të veprojmë, të merremi, le të themi, në mënyrë ndarëzi, pra në mënyrë të veçantë me përdorimin e secilës parafjalë, dhe për më tepër kur kemi të bëjmë me folje të cilat realisht marrin gjithmonë parafjalë, duhet të mësojmë këto folje në mënyrë përmendesh, pra të memorizuar. Dhe pa humbur kohë, le të shikojmë pra konkretisht tek përdorimi i këtyre dy parafjalëve si parafjalë vendi, sepse përndryshe do kanë një përdorim shumë të gjerë. Por ne do të merremi thjesht me këtë çështje. Le të shikojmë pra konkretisht ku bëhet fjalë, shikojmë të koncept në gjuhën gjermane e në fakt dëgjojmë atë. Wiederholung. Die Straße den Platz nennen. Pra këtu, thot Wiederholung, Wiederholung realisht kemi të bëjmë me një koncept që haset vendur teksa studenti apo nëzënë si mëson, që do thot përsëritje.
Wiederholung. Dhe këtu, çfarë përsëritje kemi ne? Kemi përsëritjen se si nenën. Nenën do të thotë le të themi përmendësh, ta përmendësh, pra ta thuash diçka, dhe këtu në konkretisht, pra në rastin ton, konkretisht në rastin ton bëhet fjalë se si ta thuash rrugën, di shtrasë. Kujdes, pra shtrasë shkruhet me SZ dhe po kështu është një emër gjinisë femërore, dhe plac, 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 kujdes edhe këtu shkruhet me T edhe Z, pra me Z, TZ, dhe automatikisht këtu duhet kemi parasysh që zanoria, kur vjen para dy bashkëtingëllorëve, do të lexohet shkurtazi, kurse këtu shikojmë se si SZ-i, kemi thënë rregullat e SZ-it janë shumë të thjeshta. SZ-i do të thonë do të lexohet kudo që gjendet S, por ka këtë shkrimin karakteristik të kësaj shkronje, pra të vetin, SZ-i. Dhe kujdes tu ST-ja, kemi thënë në fillimin e fjalëve do të lexohet ST. Këtu për shembull tipik është sport, i themin në shqip, kurse në gjermanisht i thonë sport, sport. Po këtu hyn edhe këto fjalë të tjera, domethënë si fjala Strasse, Strasse. Dhe kemi thënë po kështu edhe E-ja ka nuancat e një E-je në fundin e fjalës. Pra, kjo është çështja të cilën ne e kemi fjalën, do të studiojmë pikërisht të dy parafjalë, parafjalën in dhe on, në kontekstin e përdorimit të tyre kur duam të themi dhe të përmendim, pra le të themi në lidhje me emërtimin e një rruge apo të një sheshi. Plac është pikërisht do më thënë një emër i gjinis mashkullore, dhe me këtë emër në gjuhën gjermane ne do të quajmë pikërisht sheshin, sheshi, plac, plac. Pra realisht në gjuhën italiane kemi hasur të fjalë dhe ka hyrë edhe në shqip. Kjo është një fjalë që sidomos për personat të cilët janë le të themi janë ballafaquar me gjuhën italiane, pra placa e kuptimin e sheshit. Dhe konkretisht orientimi i parë në lidhje me këtë çështje është ky e dëgjoj, një orientim shumë i rëndësishëm. Wenn du erklären willst, in welcher Straße sich jemand oder etwas befindet, wählst du die Wechselpräposition in Undativ. Pra shikojmë se për çfarë bëhet fjalë konkretisht sot. Këtu bëhet fjalë kur ti don të do të thotë të sqarosh erklären, se në që vend gjendet dikush ose diçka, ose thënë më mirë në që rrugë, në cilën rrugë gjendet dikush ose diçka. Pra këtu kjo është ideja, do të përdorim fillimisht jemi me parafjalën in dhe do ta përdorim këtë parafjalë në këtë kontekst kur duam të tregojmë apo të sqarojmë se në cilën rrugë gjendet dikush apo diçka. Pra duam të tregojmë, si thua, në termin e përgjithshëm, adresën se ku gjendet dikush apo diçka. Dhe thot më konkretisht, vendu e klerë vilst, këtu jemi me foljen volën, volën. Dhe kemi thënë që folja volën e kemi marrë në fakt është nga folje gjysëm dihmëse, dhe kjo folje kemi thënë pra që ka nga kuptimet kryesore të saj, ka kuptimin vunsh, pra që është konkretisht dashje, dëshirë, vullnet, dhe ka edhe kuptimin absicht, që do thot qëllim, në më thënë piksynim, e tjerë më radhë. A këtu mund të përkëthejmë në të dy këto kuptime, thot kur ti, dhe keni thënë gjithashtu që folja gjysmë ndihmëse është një folje e cila do t'i shërbej, do t'i ndihmoj një folje kryesore, nëse vjen e shoqëruar me të, pra ka mundësi që të vijë pa shoqëruar dhe këtu do të vijë me kuptimin bazë, kurse nëse ajo do të vijë e shoqëruar me një folje kryesore, roli i kësaj folje gjysmë ndihmëse, për këtë rast kemi foljen volën, është që ti ndihmoj kësaj folje, konkretisht u ndihmon foljen e klerën, dhe kemi thënë kur kemi folur për folje gjysmë ndihmëse, se folje gjysmë ndihmëse, realisht domethënë, kur të vijë në fjali, të shoqëruar me foljen kryesore, do të zën folja gjysmë ndihmëse, do të zëj pozicionin e dytë të fjalis, dhe po kështu folja gjysmë ndihmëse do të vi në fundin e fjalis dhe do të vi në trajtën e paskajorës, pra e pandryshueshme, kurse folja gjysmë ndihmëse është ajo që do të zër pozicionin e dytë të fjalis,
Dhe po kështu do të jetë ajo e cila do të zgjedhohet. Mirë po me të drejtë, dikush nga ju pyet, ama këtu ne jemi shikojmë që Vils nuk është në pozicionin e dytë të fjalisë. Jemi këtu për shembull, pozicioni i parë është për Ven, pozicioni i dytë është për Du, pozicioni i tretë është për Erklären, dhe pozicioni i fundit i kësaj fjalie është, le të themi, për këtë folje, ama këtu duhet bëjmë kujdes, sepse ky rregull që ne e përmendëm vlen vetëm për fjalitë thjeshta dëftore, që quhen ndryshe fjali kryesore. Sepse këtu realisht kemi një fjali që quhet fjali nën rënditëse. Dhe tek fjalia nën rënditëse, siç do ta mësojmë në vijim, tek fjalia nën rënditëse ndryshojnë çështjet. Me ardhjen në skenë të lidhjes nën rënditëse do të ndryshojnë disa çështje, siç është çështja e kallëzuesit. Do të shkojnë në fund të fjalisë kallëzuesi. Dhe në rastin e foljeve gjysëmdimëse që marrin në folje kryesore, kjo spikate duke shkuar nga pozicioni i dytë, folja gjysëmdimëse, në fundin e fjalisë realisht, dhe më thënë edhe pas foljes kryesore të cilës i shërben, dhe ky është rasti këtu. Po të vendu e klehën vilst. A një njëri kjo, sa i përket foljes gjysëmdimëse dhe fjalisë në nënditëse, e hershme, por gjithsesi letë jetë. Dhe po kështu, kur vjen në lidhsa në rënditëse në fillimin e një fjalie të përbërë, pra këtu kemi shikojmë një fjalie goxha e madhe e përbërë nga nëse një fjalie, pra një fjalie në rënditëse dhe fjalie kryesore. Dhe në këtë rast, madje, ndikon ardhja në fillim e lidhsës në rënditëse edhe tek fjalia kryesore, pra do të këmbej vëndi, shikojmë, Velst du. Origina është që tjetë du velst. Pra, këllim i shkrye fjala dhe pastaj kallëzuesi. Por, nëse ven, si që keni parë dhe këtu konkretisht, vjen në fillim, ajo do ndikoj jo vetëm të gjymtyrët e veta, pra të fjalisë në rënditëse, cilës i përket, por do të ndikoj edhe të fjalia kryesore, të cilës i shërben kjo fjalie në rënditur. Pra, do të këmbejnë vëndet kallëzuesi me krye fjallën. Pra një një orisi që ta me para koshme, por letë jetë, kur të vi pastaj koha që do t'i plasim këtë qështje, nuk do t'jenë gjera fare, do të thot të pa njora për ne, por në backgroundin tonë gjithsesi do të mbetet diçka. Tërka që ajo që na intereson ne është më konkretisht orientimin në lidhje me këtë rregull, pra përdorimin e parafjales in, kur duam të tregojmë, apo të sqarojmë, se në që rrugë është dikush, apo gjende dikush, apo diçka, dhe thot konkretisht, vendu e klehën bilst, kur ti do dëshiron, apo ke për qëllim, pra këto tham janë le të themi, kuptimit kryesore të fjales në fakt foljes, volën, kur ti dëshiron, do ke për qëllim të shpjegosh, in welche Straße sich jemanden oder etwas befindet, shifni këtu kemi foljen, sich befinden. Më konkretisht sich befindet. Dhe këtu sich është përemri vetvetor dhe befinden është folja këtu që ardhur në mënyrën vetvetore. Pra, në veçë shtrasë gjendet, pra mënyra vetvetore në vetvete gjendet, jeman dikush ode edvas ose diçka. Pra, kur ti do që të sqarosh se në çrrug gjendet dikush apo diçka, velës du, velës është folja velën, dhe kjo folje, do me thënë, e ka kuptimin zgjedh. Velës du, do të zgjedhësht ti, thot, ose zgjedh ti, di veksel preposicion in. E kemi marrë këtë term, veksel preposicion, dhe kemi thënë që veksel do të thot këmben, veksel, për shembull edhe tek çështja e këmbimit valutor, përdoret kjo, sepse quhen këto preposicion, veksel preposicion, se quhet, do më thënë, në këtë rast, se quhet, le të themi, parafjal e këmbyeshme, sepse realisht, ndoshta një term më i qëlluar akoma është parafjal që përdoret me dy rasa, përdoret me dy rasa, ose parafjal e cila, le të themi, do të gjejë përdorim në dy rasa. Dhe këtu thotë që këto parafjalë, pra gjithmonë kur ta ngjojmë këtë term, veksel preposicion, nën kuptojmë që këtu kemi parafjalë që përdoren jo me një rast të vetme, sepse kemi realisht parafjalë që përdoren me një rast të vetme. Pra gjithmonë kur ti gjesh këto parafjalë që përdoren me një rast të vetme, ti më njëherë nuk ke nevojë pra e di se emri që vjen pasaj parafjale i përket
sa i rase, por ke disa parafjalë, si kurse parafjala in, që ajo përdoret në dy rasa. E konkretisht përdoret edhe në rasën kalzore, edhe në rasën dhanore, dativ, pra, të thot velc tu, divekset prepozicion in plus dativ. Në këtë ras, kur don dëshiron të sqarosh, se në qërruk gjendet, në dikush apo diçka, ti zgjedh, thot, pikërisht këtë parafjalë të letëni këmbyshme, apo që i përket, që i përdoret me dy rasa, që është parafjala in dhe në këtë rast do t'i japësh rasën dhanore, pikërisht emri që vjen pasaj. Pra, do t'a dish, do t'a kesh të qarë që kur bëhet fjalë për vendodhje, pra, dhirë për finde gjendet, se ku gjendet, ku ndodhet diçka, në rastin kur do t'hasësh, do më thënë, në përdorimin e parafjales in, me një folje që tërgon vendodhje, e njëherë, emri që do t'vi pasaj parafjale, do t'i japësh rasën dhanore, do t'i japësh rasën dhanore. Dhe vion më tutje orientimi e dëgjojmë. Achte dabei auf den Artikel des Straßennamens. Shikojmë këtu thot, achte. Kujdes pra kemi një numër në gjuhën gjermane që është numri 8. 8, që është numri 8. Por kemi edhe një folje që merr n, pra kjo 8, 8-ën. 8-ën do të thot kujdes, vërejtje. Dhe këtu ka ardhur në formën, le të themi, familjare, achte, forma urdhërore, foljes achten. Pra, kujdes, thot, ose vërejtje, achte dabei, pra, bëj kujdes, krasaj, auf den Artikel, mbi nyjen des Straßennamens. Tu kemi, shikojmë, pra, kemi një emër të përbërë Straßenname, Straßenname, dhe ne din që name, është një emër i gjinis maskullore, de namë, kemi thënë, bënd përjashtim nga jo varsja memorës që kemi cekur, kemi thënë që dendur, dhe ne jemi dëshmitar të kësaj çështje që emrat, është një varsja memori, dendur, emrat që marin e në gjuhën gjermane, gjithmonë klasin për rasën emrore, numër njëjës, to emra shumë dendur i kemi hasur, pra varsja memori kemi hasur të jenë të gjinis femrore, por përjashtim nga rregulli është për namë. Emri namë është një emër i gjinis maskullore në fakt. Pra, dhe namë. Dhe ky emër është emri rënësor i kësaj fjale, prandaj edhe kjo fjalë, shtrasën namë, është një emër që i përket pikërisht kësaj gjinie, gjinis maskullore. Dhe emrat e gjinis maskullore, në rasën, tu jemi në rasën gjinore, marrin njën des. Marrin njën des. Konkretisht, achtë dabaj, po kemi pra shoqërimin e foljes kujdes, krahas kësaj, dabei do thotë me vete ose me këtë ose krahas kësaj. Auf, do të vi achten auf, kjo është një folje që e merr shumë dendur para fjalën ah, auf. Pra në lidhje, pra bëj kujdes krahas kësaj në lidhje me den Artikel. Pra veja veshin si thua është nyjes des Straßennamens, të emrit të rrugës. Veja veshin gjithashtu thotë edhe nyjes të emrit të rrugës. Pra, në këtë rast kur do të flasim neve për le të themi faktin se ku gjendet një person ose diçka, do të përdorim in dhe pastaj kujdes thot sepse do ta përdorim emrin që vjen pas in në këtë rast të rasës dhanore që do të thot kujdes me nyjen. Nyja do të lakohet sipas rasës dhanore. Dhe ja ku është edhe rasti. Ne e dim që kjo në fakt do të funksionoj përdorimi nyjes in për rrugën dhe sinonimet e saj. Dhe sinonimet e saj, për shembull, emri i drejt për drejt për rrugën është dishtkase. Por një nga format e tjera që do të përdorim neve kur ti adresohemi një rrugë të caktuar do të jetë edhe di ale. Në këtë rast pra kemi sërish një nga format dhe emërtimet e rrugëve, por këtu bëhet fjalë për bulevardin, pra një rrugë e cila për më shumë se sa një rrugë thjesht është një rrugë e cila në të dy krahët ka pemë dhe edhe gasë është sërish një emërtim tjetër për bulevardin ose shëtitoren. Pra, to janë realisht sinonime, le themi me pak ndryshim, dhe janë që të gjithë emrat të gjinis femërore dhe për të gjithë këto vlen që kur ne duam të tregojmë vendodhjen në këto rrugë ose shëtitore ose bulevarde të një personi apo të diçkaje,
Atëherë do të përdorim fjalën in e pastaj do të cilim emrin të përcaktuar tek konkretisht Strasse, pra kur bëhet fjalë për një rrugë, Ale, kur bëhet fjalë për një bulevard, Gasse, kur bëhet fjalë për një shëtitore, por duke bërë kujdes me njën që do tjetë konkretisht njëa dea, sepse këtu bëhet fjalë për rasën dhanore, për këtyre emrave që janë që të gjithë të gjinisë femërore, dhe konkretisht emrat të gjinisë femërore të trajtë së shuar, në rasën dhanore do të marrin njën dea. Kur duam të themi se ku gjendet, konkretisht banon, do të thot gjendet një person, do të themi si kur se këto rase dy fjalit e para, pra u kol, has, vond, inde, kelbë shtrasë, pje, pra zonja kol, has, banon në këtë rrugë, në rrugën kelbë shtrasë nëmër 4, kurse jygën pra brune, jygën brune, vond, inde, linden, ale, në vëncenjë, pra, këj personazh, Jürgen Brune, banon në shëtitoren Linden, ose le themi në bulevardin Linden 19. Kurse, në këtë rast, kur duam të themi për një diçka se ku gjendet dhe jo person, do të përdorim këtu konkretisht për shembull, foljen ist, do të themi di dhe ge, pra, dhe ge është banesa e përbashkët ku jetojnë personat që nuk janë familjar, pra, janë konkretisht dy gërmat e para, për vonë, Gemeinschaft. Atëherë, për këtë rast, do të përdorim sërisht pra të njëjtën formulë. Die WG ist in der Wagnergasse 136. Pra, me këtë numër, do të gjem panesën nëse ne do të kemi nevoj për të kërkuar atë dhe, si shtam, gasë do të thotë shëtitore ose bulevard. Dhe më konkretisht, këtu kemi edhe një rast tjetër, një sinonim i rrugës, por që është në gjinin mashkullore, der Weg, der Weg. Rish do thot rrugë, der Weg. Me qenë se jemi tek fjala Weg dhe Strasse, do shta është e udhës të tregojmë edhe faktin tjetër përveç ndryshimit gjinit gramatikore, Strasse ka një kuptim më të gjerë, pra se sa Weg. Strasse i thuhet çdo rrugë në vetvete është Strasse, edhe një bulevard është Strasse, por edhe rrugët në përgjithësi në zonat e banuara, që të gjitha këto quhen realisht rrugë, por kur duam të japim një informacion më të detajuar, do të themi për bulevardë dhe për shëtitoret, më konkretisht ale për bulevardin, Gasse, po kështu për bulevardin shëtitore. Dhe Weg do të themi kryesisht për rrugët që gjenden në qendrat e banuara. Ky është ndryshimi, kush është Strasse është koncept më i gjerë, ama është në rregull që përdoren që të gjitha këto le të themi fjalë me kuptimin Strasse. Në krahun tjetër, nëse do t'i përdorim domethënë në mënyrë të thjeshtë, më duhet bëjmë kujdes, sepse secila nga këto pas ka një le të themi kuptim të veçantë. Krahun tjetër, ajo që na intereson neve këtu është fakti që ne thamë që rregulli është që in, kur vjen domethënë dhe na tregon neve për një vendodhje të caktuar të një, le të themi, personi ose një sendi, do ta bëj emrin pas tij të gjinë të rasës danore, dhe në rastin kur ky emër ishte i gjinisë femërore, atëherë automatikisht do të bëjmë kujdes thotë me njën, do të marr njën e rasës danore të trajtës së shquar për emrin e gjinisë gramatikore femërore që është dea. Por në rastin kur ky emër është i gjinisë mashkullore, atëherë këtu kemi in plus dem, in plus dem, ja ku gjendet in plus dem, që do më thënë me sakta dhe me mira është që ta sjellim në formatin e shkurtuar in. Pra kjo është ajo çfarë ka ndodhur në këtë rast. Pra nuk kemi më in dea, sepse nuk ka kuptim, do më thënë që për një emër të gjinisë mashkullore të përdorim njën e femrores, por do të kemi këtu ose in dem, bisen veg, acht, ose do të themi in, kjo është akoma më mirë, pra trajtën e shkurtuar të bashkimit të parafjales in me njën, e shquar të rasis danore dem, që është in. Pra kjo është përsa i përket përdorimit të parafjales in. Të kaluar pa humbur kohë tek përdorimi parafjales an,
Tot regullin më konkret ishte dëgjojmë. Një regull shumë interesant. Wenn es sich nicht um eine Straße, sondern um einen Platz handelt, verwende am gleich an plus dem. Pra, tot këtu, wenn es sich nicht um eine Straße, sondern um einen Platz handelt. Kemi këtu, foljen sich handelt. Sërish kemi një premër vetëbetor. Handeln do të thotë, do më thënë, kur vepron diçka personi ose merret me diçka, dhe këtu sich handelt mund ta përkthejmë kur ka të bëj, pra merret me diçka, ka të bëj. Wenn es sich handelt mund ta përkthejmë si një le të themi një grup foljor apo si një shprehje kur ka të bëj çështja nicht um eine Straße, jo më me një rrugë ose nuk është më çështja mbi një rrugë. Sondern, kjo është një lidhës në lëndice, do më thënë që do të thotë porse, pra, tregon diçka ndryshe, ose porse, pra anullon atë kuptimin e parë. A thotë, kur nuk ka të bëj, nuk kemi të bëjmë me një rrugë, por, pra anullojmë çështjen e rrugës, einen Platz, por kemi të bëjmë, pra me një shesh. Shikojmë këtu folja handel mer pikërisht këtë parafjalën um. Shikojmë se si parafjala um të bën në rasën kalzore emrin që vjen pas saj, pra eine Straße. Straße është gjinisë femërore dhe ne e dim që edhe në rasën emrore dhe kalzore në trajtën pashquar do të marrë pikërisht njën eine dhe këtu shikojmë plac është një emër i gjinis mashkullore gramatikore dhe çfarë ka bërë parafjala un e ka bërë atë të rasës kalzore dhe ne dim që rasa kalzore e emrave të gjinis mashkullore në trajtë të pashquar dhe të marin njën pra ajnën, kjo është njëja e tyre në këtë ras. Pra edhe njerë thot, kur nuk kemi të bëjmë me një rrug, por për ndryshe, për kundrazi, kemi të bëjmë me një shesh. Kujdes, Verwende këtu është një trajt e urdhërorës të foljes verwenden dhe vjen në formatin e formës familjare, pra verwende, përdor ti, pra përdor am. Tu mos e përdor më është gabim të thuash kur ti vetë se në cilin shesh gjendet dikush ose diçka, është gabim të përdorësh parafjalën in. Këtu duhet përdorësh parafjalën an. Dhe duke qenë se plac është një emër i gjinisë mashkullore, atëherë do të përdorësh, pra ky emër tregon vetë ndodhje, do të përdorësh an plus dem, sepse ne e dim që në këtë rast pra emrat e gjinisë mashkullore pas parafjalës an që tregon një vendodhje, do të marrin rasën dhanore dhe njëja e shquar e tyre në dhanor është dem dhe an plus dem është am. Kjo është ideja për sa i përket kësaj çështje. Realisht ne kemi folur në tretesa tonë të mëhershme dhe besojmë që nuk është koncept komplet i ri, pra diçka duhet këtë mbetur në backgroundin tonë, në njohurit tonë të hershme. Kemi trajtuar këtë fakt pra se si këto parafjalë, parafjala in dhe an, kur tregojnë vendodhje dhe kjo spikatet vendodhje me dy forma, e para njëherë me foljen që do të përdoret, por folja që përdoret tregon vendodhje sikurse folja vonën, folja sein, pra jam. Atëherë, çfarë ndodh kjo parafjalë? Do ta bëj emrin që vjen pas saj, dhe automatikisht edhe emrin që vjen pas saj parafjalë bashkë me këtë parafjalë përbëjnë vendodhje. Do ta bëj emrin që vjen pas saj të rasës dhanore. Dhe kjo është ajo që realisht me pak fjalë mund të themi në lidhje me gjithë këtë pretendje që ne po e përcjellim tek juve. Dhe në rastin kur tregon lëvizje, parafjala in për shembull, atëherë në këtë rast ajo do ta bëj emrin që vjen pas saj të rasës kallëzore. Prandaj quhet parafjala in prej parafjalës veksel preposicion, pra parafjalë që merr dy rasa. Dhe konkretisht pra kjo është ajo që mund të thuhet në lidhje me këtë parafjalë, me këtë parafjalë, me parafjalën in dhe në krahun tjetër edhe me rastin e përdorimit të, kur duam të tregojmë se ku gjendet dikush apo diçka. Në rastet kur vendodhja nuk është më një rrugë apo sinonime të fjalës rrugë, por është një shesh. Çfarë do të bëjmë këtu? Ja ku e kemi. Pra thot das Restaurant, pra
Du, jemi me fjallën restorant, restoran, kemi thënë që kujdes, duket kjo fjallë është germanizuar dhe a-uja do të lezohet o. O, restoran, po kështu edhe a-ja e dytë, pra edhe a-uja do të lezohet o, dhe edhe a-ja e dytë, pra ndaj, ne kemi thënë pra si regull, fjallët e huazuara do të lezohen si pas versionit original nga ku janë huazuar dhe do të shkruhen po kështu. Das restoran, dhe pothuajse t-ja nuk ka shqiptim për të. Fon max, fon këtu, shikojmë pra kemi ardhur me kuptimin fon, pra që është i përket përkatësi, që i përket maxit dhe tarikut, ist gjende, dhe këtu kemi të bëjmë pra konkretisht me një gjendje të një sendi në një plac, në një shesh, dhe do të vim automatikisht me parafjallën an, dhe jo me parafjallën in. Atëherë, kemi mbritur në fundin e kësaj tajtaje, se shpresojmë shikuesi nderuar të ketë qenë një tajtaje e dobishme për ju. Dhe në fund si gjithmonë do t'ju përshëndesim. Ju takojmë herë tjetër, bisedojmë nesër mal.